Çfarë duhet bëjë Sali Berisha sipas teje në këtë moment? Sali Berisha, thimi, ka vetëm tre variante për të shpëtuar dënimit penal. Sali Berisha mund të arratiset, kjo është njëri variant. Sali Berisha mund shpallet i pafajshëm, kjo është varianti i dytë. Ose Sali Berisha mund të bëhet pentito, kjo është varianti i tretë. Sali Berisha i penduar? Sali Berisha të bëhet i penduar i drejtësisë, sepse unë besoj se kjo është vetëm akuza e parë. Do ishte shumë ndaj ish kryeministrit Berisha dhe vetëm akuza e parë ndaj koalicionit Bashkë Fitojmë. Thimin e duhet kemi parasysh se Zotin Berisha dhe rilindjen nuk po e godet struktura e posaçme antikorrupsion. Zotin Berisha dhe rilindjen po e godasin Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pse unë e them këtë? Sali Berisha dhe Edi Rama janë dy faktorët më të rëndësishëm politik në Shqipëri. Janë ata faktorë që kontrollojnë në kuvendin e Shqipërisë një shumicë të cilësuar, ose thëmë ndryshe një shumicë pushtetuese. Si kur të mos ishin thimi Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ta dy zotrinë vlidhin nesër kuvendin e Shqipërisë dhe e zhbënin atë që u bë në vitin 2016, ose thëmë ndryshe e hidhin në lanë spakun me gjithë altin dumanin. Në qovë se ata nuk e bëjnë do të këtë, nuk kanë fuqita bëjnë do të këtë, është për shkak të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Dhe me këto logikë unë them se struktura e posaçme, antikorrupsion, qovë se ka guxim të godas sot rilindjen dhe të godas Zotin Berisha, ka këtë guxim pikërisht falë për Shtetet Amerikane dhe kam dhe një fjalit fundit timi. Po. Unë mendoj se Zoti Berisha, Zoti Edi Rama dhe Zoti Lirmeta, tre ish kryeministri dhe dy ish kryeministra, tre njerëzit që kanë bërë diellin edhe shiu në Shqipëri, nuk do duhet të akuzoheshin vetëm për korrupsion, do duhet të akuzoheshin për ndërtimin e një sistemi korruptiv me pasoj genocidin. Akuza finale duhet ishte genocid. Për të gjithë. Se këta njerëz kanë ngritur një sistem që ka varfruar Shqipërinë, ka bërë një vend pajetueshëm dhe ka bërë një vend të braktisur në nivellet e shpopullimit sot nga shqiptarët. Elker, fjala fundit për ty po. Je dakord me këtë fundin? Jo, jam dakord vetëm me pjesën e fundit. Me për shkak të mëkateve të klasës politike do ishte hipokrizi po mos ta pranonin. Por në dy aspekte nuk bie dakord me të. E para sa i përket arratisjes, nuk besoj që Zoti Berisha është nga ato politikanë që arratiset. Ndryshe nga kundërshtarët e tij politik në 97-ën që veshën fustane dhe u veshën si gra për t'u arratisur një ukë vendit kryesisht në Greqi apo po themi edhe në Maqedoni, Zoti Berisha vendosi që të bënte rezistencë, madje edhe kundër sulmeve të armatosura qoftë në presidencë apo qoftë në takimet e ndryshme elektorale. Sa i përket fjalës pentito, nuk e gjykoj se është e përshtatshme, pasi nuk po flasim për krijimin e një organizate kriminale, por po flasim që mund të rrëfejë të gjitha. E kuptova logjikën për undarja tek fjala pentito, se ti ishe i penduar, nuk do ti përgjigjesh. Okay. Por ne që jemi gazetarë që mbulim dhe zhvillimet e kronikës, ne që jemi gazetarë që mbulim dhe zhvillimet e kronikës, kur flasim për fjalën pentito, se dakord kemi tjetër, e lexojmë në tjetër. Tomazo Busheta këta emra, e lexojmë në tjetër kontekst. Nuk besoj që është fjala përshtatshme dhe unë nuk besoj në asnjë nga ato skenarë. Asnjë penduar? Dhe jo, absolutisht nuk besoj në asnjë nga ato skenaret në cilën u përfolën. Unë dëshiroj që opozita, qoftë me Zotin Berisha apo qoftë pa Zotin Berisha, të jetë fort dhe të vazhdojë të bëjë rezistencë. Në fund ditës, edhe ai aksion opozitar që nisi në kuvend thimi, nisi për shkak të papërgjithshmërisë dhe numrave të frikshëm që kjo majorancë sot ka. A ditë që nisi rezistenca parlament, a ditë doli një raport i Bankës Botërore. Edhe di çfarë saksonte që Shqipëria është po aq e rrezikuar sa nga tërmetet dhe nga fatkeqësitë natyrore ku ju ndali edhe rasti të tërmetit të 26 shtatorit, është po aq e rrezikuar dhe nga korrupsioni. Ah, okay, do kem profesor civistin për të folur pak për ekonominë pas jush. Mund ta pyesësh për këtë. Patjetër. Elker Bushkore, shumë faleminderit. Albert Xhunga, shumë faleminderit. Gjenci do kishte të dyve në këtë debat shumë interesant. Shpresoj të kem sërish të dyve për të vijuar debatet, të ishte një debat që e shijova shumë. Faleminderit. Faleminderit. Publicitet, rikthehemi sërish me profesor Civicin për të folur për këtë që tha Elkeri, por edhe për daljen e Shqipërisë nga lista e gri e pasurinë parave, fondi monetar ndërkombëtar dhe projekt buxheti.